Normalisht, sikur të treguam edhe më përpara dhe këtë pjesë të fundit ta mbyllim me Kosovën, do të flasim për një artist edhe për veprat e tij muzikore, absolutisht. Sot e Prishtina do të ndizet me një koncert të veçantë me rastin e kësaj dite simbolike me për 15-vjetorin e pavarësisë së saj. Kemi një band e cila do të jetë pjesë e këtij aktiviteti me rastin e këtij 15-vjetori edhe shpalljes së Kosovës. Do të ketë ritme të ndryshme, por gjithashtu pjesë e performancave dhe aktiviteteve të ndryshme që do zhvillohen ditën e sotme në Prishtinë. Por në të gjithë Kosovën, do të kemi dhe një artist, artistet e La Fazani dhe Shpa Deda me performancat e tyre elektrizuese, duhet thënë. Hajde me shuplaka, a thuhet në këngët e ti, por nuk e dim se si do tjetë atmosfera dhe si do tjetë edhe ritmë, po besojmë që do tjetë po njësoj. Gjithsesi, për të ndjekur dhe për të na treguar pak më shumë për gjitha këto cilat i treguam, do të kemi vetë artistin në linjë. Mëngjesi. Mëngjes, Arber. Mëngjes. Do na tregosh pak për aktivitetin e ditës së sotme, çfarë do ndodhë përpara grupit muzikor britanik, në rast se nuk gabojmë, do të jeni ju, do të keni një performancë në shesh, apo jo? Do më thonë, është një koncert cilë e njemi të e pritë një ku, është grupi Morqiba, është një grup legendar nga Britania Madhe, edhe jemi disa artist nga Kosova që kemi me hapë koncertin, jam unë, është Pa Deda, edhe janë dy DJ, Adriani edhe Leta, edhe me kemi ditë madhe të shtetit tonë të ri, është 15 vjetor i pavarësisë tonë, kështu që realisht koncerti ka mbajt në pallatin e rinisë dhe sporteve, edhe po shpresoj që kemi me pas sa më shumë njerëz prezente dhe kemi me u knajs me muzikë të mirë. Kur thua muzikë të mirë, çfarë këngësh do performohen sot gati? Do të ketë edhe cover apo vetëm këngët të tua? Zakonisht, kur po i performojmë setin e La Fazanit me band, shumica këngëve janë originale, janë të mia, por janë edhe disa covera që i performojmë. Kom qef me i përzi disa këngë të ndryshme me i bu bashkë, të i kombinu këngë të artistëve të ndryshme me një pikë të vetme muzikore, kështu që kom e pas dhe disa befasi të këngëve të ndryshme. Që po i ruan surprizë në fund, në fakt u lidhen pak më përpara me gazetarin tonë, ndërkohë që po ndjekim edhe pak nga klipi ytë shumë interesant, i këtyre në shumë vite më përpara, me atë stil, në atë stil të cilin ti ke përdorur. Tani, për të ndalur pak, ne kishim lidhje gazetarin tonë në Kosovë, Kosovë Gjoce, dhe na i tregoj që përgjatë këtyre ditëve, atmosfera apo zbukurimet, nuk është se janë si vite më përpara. Mendoj që du t'i kishin kushtuar pak më shumë rëndësi dhe aspektit artistik, se më përpara ka pasur dhe këngëtarë të tjerë të mirë njohur, koncerte pak më të mëdha, me që është dhe 15 vjetor, duhet thënë. Si e sheti këtë? Me thonë drejtën, nuk është se pas na vrejtë që ka më pak entuziazëm. Ky koncert është shumë koncert i madh. Pregaditje, pregaditje për artin, në këtë lloj aspekti. Po. Muj me thonë që nuk e kom vrejt, bele kom qenë Tiran këto ditë, asë që kom qenë Prishtina, ashtë edhe prandaj se pas në vrejt. Po jo, po e vrejt se pra populli është shumë i entuziasmum, është një ditë shumë e rëndësishme për ne dhe është edhe vit jubilar, 15 vjetori, komuna e ka përgadit kjo, sonte është organizimi komunës bashkisë Prishtinës, edhe do më thonë, saj përket komunës, ata e di që kam bukë shumë pun të madhe për me përgadit qytetin për këtë fest, po nuk është që kam vrejt diçka që nuk ka pasë. Për qenë korrekt, entuziasm ju nga njerëz dhe kisha fjallën për zbukurime dhe mënyrën se si është organizuar. Këtë vit, përmendi që do tjetë dhe një band muzikore britanike që do tjetë, apo jo? Cilët do tjetë dhe artistet e tjerët cilët do të performojnë sot? Na trego pak edhe për agendën tuaj të performancave. Apo ti, Shpa Deda, the dhe Morqiba, do ke DJ të tjerë, emrat të tjerë ndërkomtarë, si është organizuar? Ka festat të tjera, do më thonë, në gjithë qytetin, të gjithë njerë që organizojnë zakonisht edhe skena e clubbing,
apo ka edhe koncerte shumë të tjera nëpër qytet. Ky koncert i jonë i organizuar nga Komuna e Prishtinës, e ka këtë line-up, do më thonë, është Lafazani, Shpadeda, Morqiva dhe janë dy DJ të Prishtinës, DJ Gamble edhe Erleta. Ndërsa për parties tjera ka gjithandej nëpër qytet, së dhe gjithë Prishtina e gjithë Kosova është të festu anë mbanë. Mirë, regjia po na kanë spotë pak me videoklipin tënd, me këngën tënde, Hajde me shuplaka. Do na komentosh pak? Stili veçantë, ndryshe, ke sillat atmosferën e viteve të mëparshme? Po. Hajde me shuplak është një këngë satir, parodi, e cila videoklipi në farë mënyrë satirizon, po gjithashtu mundesh me thonë se i bën respekt klipeve të viteve 90-ta dhe fillimet viteve 2000-ta që ne në Kosovë kemi po shumë me anë të videokasetave, edhe do më thonë shumë artist, edhe të mëlejt e stradës tonë të asoj kohë janë mlelë në për kësi sala dorsmave edhe kam bo kësi loj vidosh, do më thonë të i këndu këngë të tyre, të më ledhë me shoqëni edhe të e kriju një kësi loj estetike, na e mi ritme kësi loj vidosh, e kanë kriju identitetin ton kulturor, se s'kemi pas që ndryshe me ndëgju muzikë në atë ko, edhe një farë mënyre thjesht e kemi përdorat estetikur me kriju një vidot të tonën tash. Arbër, është hera e parë që ti performon në ditën e në festivalin e pavarësis, në koncertin e pavarësis? Po. është hera e parë që këndoj për këtë fest, po. Si është ndjesi, si kur të erdhi propozimi, kur të erdhi ftesa? Është knaqësi e veçantë, shtetin e Kosovës e kemi, do më thonë, jemi të Kosovës, kemi punu me gjenerata, kemi luftu me gjenerata për me pasët shtetë, edhe sarë që vjen kjo datë për ne dhe ka një rëndësi të tepër të veçantë, për shpresoj që sonë të kitë, kena me pasat salë të mbushun me njerëz, me një zemër feste edhe thjesht me vlerësu mundin e kejt njerëzve që ne për gjenerata ndryshme kam punu që nasot me mujtë në lirime festu shtetin tonë. Oshë datë e veçantë dhe po besoj kena më kënojtë sonë të. Dë kënajqesh. Mendojnë që nuk kanë qenë gati shumë publiku për muzikën tënde alternative, ka që interesante, ka që inovative, për të thënë vërtetën ka që të bukur, se shumë e bukur, po nuk është e komercializume. Nuk kisha ma thonë, edhe unë nuk kam qena që konsistent në krimet e mija diri si vjetë. Prishtina ka një skenë të muzikës alternative, ka një tradit kësoj muzike që është prej viteve të vjeta, qekullit kalium. Publiku këtu është i gatshëm për muzikë me vlera artistiket mirë fillt. Nashta që ka mungon është thjesht një konsistence artistëve që një kose. Muj me thonë që është fështir me e gjithë mënyrën qysh me përfitu monetarisht për një muzike që nuk është shumë komerciale apo mainstream. Që kjo është një sfidë cilë të artistët si puna jem, jena të provu me i ranthie me gjithë mënyrën se qysh me realizu. A i sanë pas taj po e bënd fështirë që t'jemi konsistent. Po në momentin që përgjemi një mënyrë me qenë konsistent në prodhëm, atër mundësit e tila nuk mungojnë, publiku është aty, është i gatshëm me pranu që ka në abojnë, kështu që s'moj mua në ku. Ndërko, Arbër, po përsa i përket faktit që shumë për shumë shqiptar janë duke ikur jashtë, po ti e një nga ata të cilët je këthyër nga Holanda në Kosovë, edhe po bën artë këtu në Shqipëri, dhe me dhe po bën artë në Shqipëri, po bën artë në Kosovë. Si e komenton për kuriozitet e këtë përsa i përket pjesës artit këtë pjesë? Është interesant se unë dyherë që më ka ra me jetu jashtë Kosovës, sa dosë që në shumë nivele, sidomos infrastruktura edhe skena muzikore, mund edhe me qenë shumë a e zhvillume në shtetet tjera, prapse prap për mu motivimi për me kriju këngë ka qenë shumë ma i ullëtë. Nashta është edhe sam personal, kjo unë kom qëth me shkrujt këngë në gjuhën Shqipe, edhe mdoko që kom shumë ma shumë që ka me kontribu kur e përdori gjuhën Shqipe si mjetë
për shprehje artistike. Edhe ndoket shumë ma me vlerë me kriju muzikë, në gjuhën shqipe muzikë interesante, muzikë mirëfillt, se sa në gjuhën angleze, për shembull, kur kemi me vjetra mira artistë që e bojnë atë. Ti ke punuar me muzikë edhe në teatr dhe në filma. Pra duket që jo vetëm në tregun muzikor, po ke dëshirë të investosh në gjithë këtë industrinë e artit për të lënë kontributin tënd. Do veçoje ndonjërin nga këto, po themi, departamentet e artit, si ndonjërin të cilë preferon më shumë këtë muzikën alternative, këtë muzikën që ndoshta është pak larg muzikës komerciale. Cila nga këto e do më shumë? Realisht krejt varet prej projektit edhe prej regjisorit. Teatri është interesant se gjithmonë është ndodhë dhe më thonë live. I ki aktor të gjallë aty të performua dhe dosh me kapë ndjenjën aty për aty sa janë të ndodhë provat. Nashta kisha më thonë me film është knasi ma e madhe se e ki një senzitivitet më të theksum se qysh mundat muzika jote me penetru shikusin. Është me ndjeshëm edhe me film është një knasi e madhe me bu muzik ki shumë hapsim për me shprej vetën. Të dy janë pëlqen shumë po varët ka njerë nëse regjisori nuk ki kemistri kimi me regjisorin me cilin punon, qëfar do me diu me dush me bo, atër nuk ki me kalu mirë, po nëse të shkon mirë me regjisorin, me bashkëpuntorin, atër kjo me qenë knasi e madhe. Po të kjo konga që shohim, hajde me shuplaka, cila me ndonë ti që ka qenë dhe suksesi? Hajde me shuplaka, ta tregojmë do të thotë. Se hajde me shuplaka nuk është një shprehje shumë e përdorur në Shqipëri. Okej, po, hajde me shuplak. Po, hajde me shuplak realisht është një shprehje që aty në tekst kongës na flasim për gjitha problemet, peripetit të shoqënisë kosovare, për ditëshmërit, stresin, të mirat e të këqijat e kejt jetës tonë, edhe në fund është veç një ves që e kemi si shoqëni, hajde me shuplak, që këtë e valën se s'ka lidhe bëhet mirë. Po, si duar të rokitjen. Si u prit publikimi i këngës fundit? Kënga fundit, cilin e kemi lansu, është kënga Fluturoj, e kemi lansu në tash kanë kalu disa muj, në fund shtatorit është prit mjaft mirë, mu i me thunë. është një kongë dashurie me një mesaj ma thjesht, ma thjesht dashnia është sa një ma i bukur në botë edhe kejtë kena nevoj për kongë dashnis. është prit mjaft mirë, realisht kështu përka shikushmëria, përka në dëgjimi, është prit edhe ma mirë sa ajde me shukjak. është interesant se vidhë. Po, definitivisht. Gjitha videoklipet i kemi punu unë bashkë me dashurën ti me Likonën. Këtë videoklip Fluturoj e kemi realizu veç me një iPhone. Po, do më thonë kemi shku në pushime në Bregdet në jugë Shqipëris, edhe veç kemi bu sa ma shumë gjirime gjatë pushimit tonë, edhe më fond jemi këthim Prishtin, e kemi bu editimin, edhe që shtu pokunojmë, do më thonë, sa ma shumë veç... Qenka dhe low cost, me pak shpenzime. Low cost, po provojmë të bomi sa ma të mirë edhe në video... Dhe më thunë që t'i bojmë vedo soma të arritura. Dhe si duket kërkesa nga tregu, nga audienca, i pëlqen këto, janë duke i pëlqyër, pra po ndryshon edhe tendenca e njerëzit cilët e pëlqen këtë lloj muzike. Dhe nuk janë shumë të fokusuar për të parë ato videoklipe tipik që duan ndoshta dhe shumë para, po thjesht e shtashjojnë. Po, definitivisht... Me këtë mënyrë, po dhe një autenticitet më i theksum prej artistit, po dhijet që nëse i këshirë videoklipet, shumica të në ka një ndjenjë generike, ku gjitha duke një farë mënyrë njësoj, po është fështirë me me gjithë diçka të veçantë. Edhe në këtë mënyrë janë ato provu thjesht me gjithë që ato që na për një me, po kena qef me shpëri. Edhe një farë mënyrë që ka po është sa një mirë që nështë edhe janë ato inspiru artista tjerë ose rinin që kanë tendenca të shprejes artistike me ju tërgu që s'ki nevoj me pas te për shumë buzjet madhë që me jadol, me kriju një vej për arti mundësh me pak e kena gjithë nga një celular që ka super kamerë
edhe veç kej s'ka duhet me bosh me gjithë mënyrën me qenë kreativ, edhe mund është me kriju një vepër, një super vepër arti. Pra e shesë në zitje. Jemi të këto normat pjesa ekonomike. Si e festoni, si e festuat ju si qiftë Shën Valentinin me njëri tjetëri? Shën Valentinin nuk është që kemi kësi feste shumë që i dhojmë rëndësit madhe. Nuk i kushtoni shumë rëndësia? Nuk e di pse... Jo qaq shumë, një dhurat vogël, një shokolat, është good enough, me rëndësi është prezenca, prezenca dhe dashuria e përditshme që kemi për njëri tjetër. Në dhe në gjdo ditë është Valentin, s'ka nevoj që tjetë vetëm një e caktuar. Ti the... Po ja, shiko që është ide interesante një shokolat? Edhe ekonomike dhe simbolike. Që është të për kemi stilin. Spotet në iPhone-a, Shën Valentinin me shokolata. E se, ju ja keni bërë duratë njëri tjetrit në përmjet ti videoklipit dhe kësaj këngë që keni lançuar, duke që nsenit të dy protagoniste dhe pjesëmarrës, ti the pak më përpara që këtë lloj, kjo lloj mënyre të bërit art me një telefon smart, që një telefon të zgjuar duke xhiruar, ju jep mundësinë ose shërben dhe si shembull për artistët e rinj të cilët ju thua që mjafton të jesh kreativ dhe nuk ka nevojë për shumë buxhet për të hyrë në tregun muzikor. Të kanë në pyetur, kanë qenë kurioztar të rinj për të marrë ndoshta edhe pak leksione se si mund futemi në treg me në këtë lloj forme. Po, gjithsesi, domethënë, ka shumë në Prishtinë, edhe në Tiranë, edhe në këtë qytetet tona, potenciali rinis është masiv. Krejt që ka ju duhet për një me, është në mbështetje edhe një platformë, edhe është fështirë kër je i ri me e bindë vetën se ja vlen me investu vullnet, me investu kohë, me investu në ndoshta mjetë financiare për me kriju një vepër arti. Edhe gjithsesi, katerin, ka shumë njerëz që ashtu më flasin që kanë nevojë për udhëzime, njerëz më të ri, domethënë, në 20 vjet ndoshta. Edhe gjithmonë për mua sa më e rëndësishme është thjesht me provu, mos më tut, mos më friksu me provu shprehjen. Më shpreh, me shpreh vetën. Edhe ka dalale talenti, kur nuk është i vetëm i mjaftushëm talenti, kryesorja është puna, duhet me punu ditë për ditë, edhe nëse punon si artist i ri në suaza ditore, gjithsesi ka me ardhë një ditë që kime gjithë një kërkume. Por t'i ke pasur edhe një shembull të mirë në familje, vlajnë tënë, Gen Salihun, muzikantin, apo jo? 100%, 100%. Sa të kanë ndihmuar kjo në rrugtimin tënd dhe raporti yt me të që tashmë je edhe ti brenda tregut muzikor? Po, definitivisht Genci është figurë tepër e rëndësishme në karrierën tam. Realisht, ku jam me fatë dhe muj me thonë që jam i privilegjum, që jam rritë me një familje që unë prej që i e mbajnë men për veti, kom pas instrumente për rreth, edhe jo gjithë kush e ka atë fat. Pra ndaj, është fështirë, e di që është fështirë nëse nuk e keni qasi lloj rrethin, qasi lloj ambienti familjar me mujtë me gjithë vetën muzikë. Po Genci do më thunë për vestjera është ka qenë frymëzimi madhë, tu e po ato të punu muzikë me aqë konsistencë, tu e po ato të më dhunë këshila muzikore, të më dhunë këshila artistike, shto që roli Gencit në karjerën tam s'munët në asë një moment mu s'ka fjallë që munët me i dhonë rëllë të mjaftu shumë. Ti kursen kritikat? Jo, as pak, dhe më tonë është shumë shtirë kërë e kryonë një vepër të re. Standartet e Gencit jenë tepër të mëdhaja dhe në momentin kër Gencit thotë që kjo vepër është shumë e mirë që atërë e din që ki bodi që ka për një me. Besoj, kjo ka qenë edhe opinioni për këngën të cilën në fakt jemi duke ndjekur. I ka pëlqyer, për drejsa ka pasur edhe një sukses duhet thënë, konsiderueshëm. 100%, shumë, pre fillimet e ka dorë shumë, e ka mbështet shumë. Mirë, ne të urojmë suksese për ditën e sotme, se do të kesh një ditë, një natë të gjatë për para, edhe shkëlqe. Shijojni edhe këtë 15 vjetorë në fakt, që është një ditë shumë rëndësishme për gjithë Kosovën, edhe për gjithë ata të cilët luftuan për atë pavarësi.